Να πιάσει μπιθανές και είναι βάπιο. Να κοιμά όταν τα σύ σε ρεμζία, νουκ καυτού μυρίε να φεγε... Κουσε φεγε ο τσούνι τα σύ. Μίδα. Αμίω. Πρα. Μίδα. Νουκ καυτού τέχου καμαρτού μίδα τσούνι. Έκα θύρ μυρίε να φεγε ντάσαμ. Por Remzia thot Ashton Grey. Ja, ishte ka se Remzia ka drejt se Remzia thot. Un thot kur e martova djalin, e ftova, por fejes nuk e ftova. Miria me gjithë drejtat e botës thot, po mi moj zonj, edhe un e fejova djalin, nuk ftova. Kur ta martoj do ta ftoj. Do të ftoj. Gjithë me halla që ka Meda. Po Meda ka fajin. Meda pas ka fajin. Po. Atëre i bëjm thirrje Sinan Hoxhës. Kujdes. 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 Futën me Sinan dhe ndaj këto probleme, sepse ti, dhe përte një zgjith që je, pra e kyqi i gjithë kësaj situate. Oke, okay. Atërë, Remzije Mbraha dhe në gjmi... Pagarusha se ka vdek. Në Remzije Braha, tham, dhe Mirije Osmani, ju lutem, pajtohuni, ti Mirije erë dhe fejosh qunin për s'dyti erë, kjo s'ka diskutim, dhe se nuk e ma toga, gjithë më të fërshë. Përshëtesim edhe Mahmut Feratrin. Pa, Mahmut, pa, Mahmut. Mahmutja, Daja, Daja, ma, pa, okej. Daja. Edhe jërë, na zhidhni këtë problem, se gjithë njerëzit kanë hatë se ka shku 22 gradë, po në Alba nuk në zhe shpirë tjerë hatë, do me thënë për këtë, mërëm kemi fletë, gjithë s'kemi fletë, mos qajtë, ashtë se bëllë kemi qajtë mërëm gjithë në hatën. I kësë në bonë me të kacurella, që amonë që ke tërkile kacurella, i këmë thënë. Pra, ok, ta zgjidhim problemin që ti jemi gjithë të lumtur dhe të bashkuar. Dhe të bravo. Gjithsesi, ne kërkojmë ndjesë, nuk du me hynë në problemet, a, familjarë fare. Por, Getuar Selimi ka gabu në këtë rast. Shumë. Ka gabu shumë. Shumë gabim. Atër, edhe jërë, tuna, kur të fejojsh, shumë të fëtosh, pra, ok. Në regu? Edhe i lutëm bërë një tak Florian Mumajesit. Po, Flor Mumajesi, se Flor Mumajesi është kyqi i gjithë këtë problemi. Kujtes, kujtes. Kujtes, sepse Flori duket si kur s'ka gjithë në dhe por, por? Por, a, por. Dhe. Ju përshëndesim dhe shpresojmë që presim lajme të mira. Shpresim. Kena i gjë për qëtu? Ja, okej, okay, mirë pafshim.